Tragedia në Tiranë, rrëzimi i skeles në ballatin 10-4, shumë me jetën dy punëtorëve, plagosen dy të tjerë, shoqërohet administratori i punimeve. Rama dhe Basha përplasen në distancë për Valdrim Pietrin, kryeministri kërkon verifikim të gjithë vetë deklarimeve, Basha e quan kërcënim. Dahet nga jeta në moshën 55 vjeçari gazetari dhe publicisti i njohur Fatos Baxhaku humbi betejën me sëmundjen e rëndë nga e cila buante prej kosh. Arestat pronari i lokalit në Imar që dhunoi turistët spanjoll, ministri Klosi takon familjen e huaj dhe dënon agresionin e dhunshëm ndaj tyre. Shkodrani dënuar për vrasje dhe i arrestuar në Tiranë parpara se të kryente atentatin e radhës, ky zgjohej në gjykat, thotë se do të flasë në një moment të dytë. Nderuar zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në Vision Plus. Një tragjedi e rëndë ndodhi sot në kryeqytet, rrëzimi skeles në një pallat 10-4 shkaktoi vdekjen e dy punëtorëve dhe plagosjen e rëndë të dy të tjerëve. Konstruksioni metalik që i përket kompanisë Syla zuri poshtë punëtorët dhe trupat e pajetë të tyre u nxorën pas disa minutash nga shërbimet zjarfikse. Policia shoqëroi administratorin e punimeve ndërsa po hetohet për të parë nëse ishin respektuar kushtet e sigurisë. Rikonstruksioni i një pallati 10-4 në rrugën Faik Konica në kryeqytet i mori jetën dy punëtorëve ndërtimi, ndërsa dy të tjerë mbetën të plagosur rënd. Ngjarja ndodhi rreth orës 15 në kohën kur puna në objekt vijonte dhe një pjesë e skeles metalike u shkëput duke zënë poshtë dy prej punëtorëve. Në vendngjarjen bëritën forca të shumta zjarfikse dhe disa autoambulanca, të cilat transportuan me njëherë në spital dy prej punëtorëve të lënduar, 44 dhe 34 vjeç. Ndërkohë forcat zjarfikse dhe ato të policisë hasën vështirësi në nxjerrjen e trupave të punëtorëve, të cilët ishin zënë poshtë nga konstruksionet metalike të skeles. Trupat e pajet të punëtorëve 36 dhe 31 vjeç u nxorën nga rënojat më shumë se një orë pas ngjarjes, ndërkohë që ekspertë të mbërritur në vendngjarje nisën hetimet. Policia shoqëroi menjëherë administratorin e punimeve, i cili po merret në pyetje, ndërkohë që sipas dëshmitarve, gjatë ditës së premte punëtorët kanë qenë duke punuar në katën e fundit të pallatit. Hetimet janë fokusuar në kushtet e sigurisë në punë, si dhe po verifikohet procedura e ndjekur në instalimin e skeles. Kryeministri Rama dhe lideri i opozitës Basha replikuan sërish në distancë për Valdrim Pietrin. Rama nuk e quan Pietrin një kriminal, ndërsa kërkon verifikim të gjithë vetë deklarimeve. Por për Bashën, kërcënimi i vërtet për Shqipërinë është Rama, që sipas tij bëri deputet dhe kryebashkiak, trafikant, përdhunues e madje edhe vrasës. Edi Rama refuzon të quaj kriminal Valdrim Pietrin, por e cilëson si të pa tolerueshme fshehjen e ngjarjes. E për të bërë këtë deklaratë, kryeministri Edi Rama përdori Twitterin. Valdim Pietri nuk është kriminal, ai ka shërbyer në administratë në punës korrekt qysh në kohën e qeverisës së PD-s. Çfarë do të ketë bërë 19 vjeç nuk e bën kurse si njeriu një kriminal, por fsheja e ngjarjes është e patolerueshme dhe pasojat për Shkodrën të pajustifikueshme. Përveç kësaj, Rama ka bërë dhe propozime konkrete. Sipas tij, është koha të futet në ligj afat e verifikimit shtetëror të kandidaturave përpara regjistrimit të tyre në zgjedhje. Një kandidat që gënjen në mirë besim dhe në formularin e vetë deklarimit s'mund të lërë në balë të zgjedhësit dhe partin që e ka besuar, ai duhet të përjashtohet nga gara pa mundur të regjistrohet në zgjedhje dhe ta marrë të plot gjithë përgjegjësinë e vetë deklarimit të rem. Por nuk ndalet me kaq, sipas tij është koha të nisë verifikimi shtetëror i të gjithë vetë deklarimeve të politikanëve e punonjësve të shtetit që kanë firmosur. Por pa dhënë detaje se si dhe kush institucion do të merret me verifikimin e të gjithë vetë deklarimeve. Por i me njëherë shumë ishte edhe reagimi i Lulzim Bashës, i cili po në përmjet rjeteve sociale, ka thënë se krahasuar me Edi Ramon, Valdrim Pietri është një kriminal i rangu të tretë, një trafikant i dënuar droge që ka fshehur të kaluarën e tij. Është Edi Rama ai që i futi në politikë dhe zyrat e shtetit dhe i bëri deputet, kryebashkiake zyrtar të lartë, dhjetra kriminal me rekorde të tmerrshme kriminale, trafikant, përdhunues, deri edhe vrasës. Edi Rama është kërcënimi dhe rreziku për jetën dhe sigurinë e çdo familje shqiptare. Gjatë tregimit të tij, Shqipëria u kthye në parajsën e krimit të organizuar dhe të pastrimit të parave të pista nga trafiku i drogës dhe korrupsioni. Krimi dhe Edi Rama janë të pandashëm. Që të largojmë krimin, duhet të largojmë Edi Ramën.
Postimin e tij Basha e ka shoqëruar me një video montazh të gjithë deputetëve apo kryetarëve të bashkive, të cilët janë larguar për shkak të ligjit të dekriminalizimit, duke i shoqëruar ato me deklaratat e Edi Ramës, i cili i merrte në mbrojtje. Presidenti Ilir Meta ka reaguar për dorëheqjen e Valdrim Pietrit, duke thënë se rasti i tij tregoi se është shumë i nevojshëm një hetim i thelluar mbi funksionimin e institucioneve shqiptare. Nga Rahoveci i Kosovës, kreu i shtetit gjithashtu deklaroi se sipas ligjit për pushtetin vendor, Bashkia e Shkodrës do të vazhdojë të drejtohet nga kryetaria aktuale Voltana Ademi. Zgjedhjet janë më 13 tetor për gjithë Shqipërinë, përfshirë edhe Shkodrën. Këto janë të vetmet zgjedhje të ligjshme përpara. Deri në marrjen e detyrës nga kryetari i ri, postin e mban kryetari aktual, e shprehur Meta. Organi qendror i akuzës hodhi poshtë pretendimet e opozitës për zvaritje në hetimin e Valdrim Pietrit. Në një përgjigje zyrtare për PD-n, prokuroria sqaron se po pret dokumentet nga autoritetet italiane. Vetëm pas mbritjes së tyre, akuza do të dalë me një vendim për fituesin e dorëhequr të Bashkisë së Shkodrës. Prokuroria e përgjithshme i është përgjigjur zyrtarisht Partisë Demokratike, e cila një ditë më parë e akuzoi atë se ishte në funksion të Edi Ramës dhe se nuk po hetonte rastin e Valdrim Pietrit. Në përgjigje të shkresës së dërguar nga Selia Blu në datë 13 gusht, prokurori Adnan Xholi shpjegon Partisë Demokratike të gjitha etapat e ndërmarra nga organi i akuzës, duke nisur që nga regjistrimi i kërkesës së Partisë Demokratike për një verifikim të detajuar për Valdrim Pietrin, administrimin e formularit të vetë deklarimit të Pietrit, e deri tek marrja e gjurmëve të gishtave dhe dërgimi i shkresave në të gjitha institucionet në Shqipëri dhe jashtë. Për sa i përket procedurës së verifikimit jashtë territorit të Shqipërisë, më datë 6 gusht 2019, Prokuroria e përgjithshme ka dërguar pranë Drejtorisë së Bashkëpunimit dhe Koordinimit Ndërkombëtar pranë Drejtorisë së Policisë së Shtetit, si dhe pranë Ministrisë së Drejtësisë kërkesën për verifikim të mëtejshëm nga autoritetet e drejtësisë italiane, duke ju kërkuar këtyre të fundit vënje në dispozicion të çdo lloj vendimi penal të dhënë nga gjykata, vendim për mas asigurimi personale apo vendime dëbimi në emër të shtetasit Valdrim Pietri. Në fund të përgjigjes, prokuroria e përgjithshme garanton Partinë Demokratike se në zbatim të gjitha afatave ligjore do t'u komunikojnë rezultatet e të gjitha verifikimeve të kryera në drejtim të Valdrim Pietrit. E ndërsa çështja e Shkodrës mbetet ende e hapur, në Pogades Bashkia po kalon në duart e socialistëve. Ilir Xhangolli u betua si kryebashkiak i ri, ndërsa drejtuesi demokrat nuk bëri rezistencë, duke lënë kuptohet se do ta lëshojë zyrën pa probleme. Ilir Xhangolli është betuar këtë të premte sekretari i ri i Bashkisë së Pogradecit, duke marrë drejtimin e një bashkie e cila ishte drejtuar nga Partia Demokratike. Konstituimi i Këshillit të ri bashkiak është bërë në ambientet e një prej hoteleve të qytetit dhe jo në sallën e mbledhjeve të Këshillit bashkiak, sallë e cila ndodhet brenda bashkisë. Xhangolli ka siguruar qytetarët pogradecar se përgjatë mandatit të tij 4 vjeçar do të realizojë projekte të shumta për t'i dhënë më shumë vlera turistike këtij qyteti, ndërsa është ndalur edhe tek lirimi i zyrës. Kryetari bashkisë që është akoma sot zyrtisht, dje i kam mbaruar 4 vjeçari, gjithatë, rreth orës 3:15 ose 15:30 ne do jemi lirshëm, do edhe njeriu që do na i dorëzojë detyrën. Nga ana tjetër, ish kryetari Eduard Kapri në një deklaratë për mediat ka falendëruar të gjithë qytetarët e Pogradecit dhe ka renditur një sër projektesh të finalizuar në 4 vitet e mandatit të tij, ndërsa ka lënë të kuptohet se mbas mbarimit të orarit zyrtar nuk do të mbyllë dyert e bashkisë, duke treguar se ashtu si frokaj në Lezhë, edhe ai në Pogradec nuk do ta pres Xhangollin në zyrë, por nuk do ta pengojë për të hyrë lirshëm në institucionin vendor. Bashkia funksionon deri në orën 4. Dhe normalisht, në bazë të organizimit të punimeve, gjithmonë bashkia, domethënë, dhe pas orës 4 ka rojet e saj. Kjo do të thotë që do të mbyllë zyrën pra deri në bashkisë. Deri në orën 4 bashkia është në punë. Pas orës 4, ju do të mbyllë. Pas orës 4 gjithmonë është roja i cili merret me rojet e objektit. E vitmja bashki që ka mbetur pa kryetar tashmë është Shkodra, për shkak të dorëheqjes së Valdrim Pietrit. Gazetaria shqiptare ka humbur sot një nga pioneret e saj. Fatos Baxhaku është ndarë nga jeta në moshën 55 vjeçare pas një sëmundje të rëndë. Ai ka qenë drejtues i disa gazetave dhe televizioneve, autori mjaft reportazheve dhe dokumentarve. Baxhaku ka drejtuar departamentin e lajmeve dhe në ekranin e Vision Plus. Në emër të gjithë stafit i shprehim ngushëllimet familjes. Gazetaria shqiptare është në zi.
Gazetari dhe publicisti i njohur Fatos Baxhaku është ndarë nga jeta këtë të premte në moshën 55 vjeçare. Prej kohësh, ai vuante nga një sëmundje rëndë. Baxhaku është një nga emrat më të rëndësishëm të gazetarisë pas viteve 90, një nga pionerët e shtypit pavarur shqiptar. Bashkë themelues dhe drejtues i disa të përditshmeve e më pas i televizioneve private. Baxhaku është gjithashtu autori njohur i reportazheve të shkruara dhe televiziv, studiuesi i historisë dhe autori i shumë librave. Ai ka drejtuar departamentin e lajmeve në Vision Plus, ndërsa ka qenë autori i reportazheve Tunel, si dhe i shumë dokumentarëve televiziv në ekranet të tjera. E kaluam atë masën e qenit gazetar, u gatrua profesioni me ndjenjë. Ne u duk sikur kishte ndodhur fare afër nesh. Brezat e gazetarve e mbajnë mend gjithashtu si pedagog në Fakultetin e Gazetarisë në Universitetin e Tiranës dhe Elbasanit. Si azëm t'i vez, ma sona prinsëmi. Baxhaku la për publikun shqiptar një pasuri të madhe në fushën e gazetarisë e publicistikës. Ai mbetet i pazvendësueshëm për pasionin e tij në kërkim të të vërtetës, si një nga kontribuesit më të mëdhenj në gazetarinë e periudhës së pas viteve 90. Baxhaku spikati veçanërisht në zhanrin që ai e lëvronte dhe donte më shumë, reportazhin. Lexuesi shqiptar dhe ai i huaj janë njohur me veprat e tij, Gur, Në mirtitë e rrethërozull, Roje, Çadra e kuqe, Histori fatesh austro-shqiptare në shekujt e 19-21 e të tjerë. Për ndarjen nga jeta të Fatos Baxhakut kanë reaguar gazetarë dhe publicist, si dhe krerët e shtetit e politikës, të cilët kanë shprehur trishtimin për ikjen e parakoshme të pionerit të gazetarisë së pavarur. Tek se largohesha, më ra në mend fjalët e rrokut, dash Zoti e skena. Mjal Kokdhima, pronari i lokalit që dhunoi turistët spanjollë, u arrestua sot nga policia. Mbi 51 vjeçarin rëndojnë akuzat e kanosjes dhe shkatrimit të pronës. Ndërkohë, ministri i turizmit Klosi priti në një takim pjesëtarët e familjes spanjolle, të cilët i siguroi se incidenti nuk dëmton traditën e mikpritjes shqiptare. Në lokalit në Himar, i cili kanosi një grup turistësh spanjoll, i dëmtoi mjetin e transportit privat të tyre dhe u konfliktua fizikisht me ta, duke u shkaktuar dëme në trup. Ai akuzohet për kanosje, dëmtime të tjera me dashje dhe shkatrim prone, ndërsa familja spanjolle Galdon u prit edhe nga ministri i turizmit Blendi Klosi, sipas të cilit eksperjenca e tyre në Himar nuk është në traditën shqiptare të mikpritjes. Jemi këtu për të shprehur të gjithë indignatën tonë për aktin e shumë të dëmshëm që ndodhi, por po ashtu për të siguruar jo vetëm familjen Galdon, por gjithë familjen e tjera që kanë shkryt. Që do të gjejë një mikpritje fantastike, do të gjejë njerëz që u pushesh, njerëz të cilët ju afrohet atyre mikpritje dhe natyrisht kujtimet më të mira nga vendi jonë. Shpresojmë shumë që familjat të ketë rikuperuar çfarë ndodhi dje dhe sot ata të jenë mirë, kanë kaluar një natë për t'u haruar, por tashmë janë të gjithë të qetë dhe po largohen nga Shqipëria me ndjesinë më të mirë dhe ajo që është më e rëndësishme me pozitivitetin për të kthyer prapë në vendin tonë. Turistët spanjollë vlerësuan reagimin e menjëhershëm të autoriteteve dhe interesimin e drejtë për drejtë të qeverisë, dhe sipas tyre një njeri vetëm nuk përfaqëson Shqipërinë. 28 vjeçari që u arrestua pak para se të kryente vrasje në rrugën Bilal Xhaferi në Tiranë do të qëndrojnë në qeli deri në përfundim të hetimeve. Gjatë seancës për masën e sigurisë, Sadedin Erkoçeviç, i dyshuar si vrasës me pagesë, refuzoi të jepte shpjegime në gjykatë. Sadetin Erkoçeviç, i arrestuar të martën në kryeqytet para se të kryente një vrasje, u la në burg nga gjykata e Tiranës. Gjatë seancës për masën e sigurisë, 28 vjeçari nga Shkodra, i shumë kërkuar dhe me rrezikshmëri të lartë shoqërore, u shpreh se do të flasë në një moment të dytë. Erkoçeviç gjithashtu deklaroi se nuk ka patur dieni për dënimin me burg prej 20 vjetësh për një vrasje në një lokal me muzikë live në vitin 2014 në Shkodër. Sipas burimeve në skedarët e policisë, Erkoçeviç dyshohet si vrasës me pagesë dhe i përfshirë në disa ngjarje të rënda gjatë vitit të kaluar në Shkodër, ku ndodhen një seri atentatesh mafioze. Në momentin e ndalimit në rrugën Bilal Xhaferi në kryeqytet, aty u gjet një armë zjarri pistolete tipit Beretta me 14 fishek dhe një fishek në fole gati për qitje. Por deri më tani ende nuk është zbuluar se cili ishte shënjestra e tij apo për llogaritë kujt mund të kryente vrasjen.
Një grua nga Mirdita humbi jetën teksa po tentonte të kalonte nga njëri kraj superstradës Lezhë-Tiranë në tjetrin. 54-vjeçare u përplas nga makina që drejtoi nga një shtetas kosovar. Një tjetër aksident i rënd u regjistruar në Gjirokastër ku 5 persona mbetën të plagosur, njëri prej cilëve është në gjendje të rëndë. Mëngjesi të premtes ishte fatal për një 54-vjeçare nga Mirdita. Ajo ishte duke kaluar rrugën teksa u përplas nga një automjet i cili i shkaktoi vdekjen. Aksidenti ndodhi në superstradën Lezhë-Tiranë, konkretisht në vendin i quajtur mbikarimi Patokut. Sipas të dhënave, një mjet tip Volkswagen i drejtuar nga një shtetas kosovar aksidentoi këmbësoren 54-vjeçare, e cila po kalonte rrugën përmes superstradës. Drejtuesi i mjetit u shoqërua në polici. Ndërkohë, një tjetër aksident i rëndë u regjistrua gjatë paradites në aksin Gjirokastër Kakavi, ku si pasoi mbetën të plagosur 5 persona. Përplasja ndodhi në dalje të qytetit e kvarezat publike, midis Kordocës e Gjirokastrës. Të plagosurit u dërguan me njëherë në spital, ku ndodhen në kujdesin e mjekve. Jon aksioni i policisë për shtetit për lirimin e plazheve publike të zaptuara nga bizneset private në Shëngjin, nga ndërhyrja e radhës, u liruan 2800 metra katror plazh dhe u sekuestruan 542 shezlong dhe mbi 270 çadrat vendosura në mënyrë të palishme në hapësirat publike. Në këtë aksion të bluve të Lezhës u proceduan penalisht edhe 7 përfaqësues ligjor të subjekteve në fjalë për fshehjen e të ardhurave. Ndërkohë janë dërguar në prokurori materiale hetimore shtesë për drejtorin e taksave dhe tarifave vendore në Lezhë, i proceduar dhe më parë pasi ka lejuar ushtrimin e aktiviteteve të palishme të këtyre bizneseve. Aksioni i uniformave blu për lirimin e plazheve publike është shtrirë në gjithë vijën bregdetare të vendit. Aplikacioni Vision Plus, lehtësi pa fund përdorimi dhe aksesi, video të gjitha programeve, informacionet më të fundit, ndiq kudo që t'jesh Vision Plus Live. Ky është momenti. Shkarkoni tani aplikacionin e Vision Plus në App Store dhe Play Store. Procesi vettingut ka zbuluar zyrtarët e policisë që kanë qenë pjesë e sigurimit të shtetit. Tre prej tyre mbajnë poste drejtuese dhe tashmë do të duhet të dalin jashtë radhëve të uniformave blu. Të paktën tre zyrtarë të policisë së shtetit me gradat e larta rezultojnë bashkëpunëtor të ish sigurimit të shtetit. Në prag të nisjes së vettingut në radhët e uniformave blu, autoriteti i dosjeve i ka kthyer përgjigje drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit për 55 zyrtarët e parë që pritet të kalojnë në sit. Tre prej tyre, sipas vendimeve përkatëse, figurojnë në dokumente të ish sigurimit të shtetit. Oficerët e policisë janë me inicialet GZ, AŠ dhe BŠ, ndërsa nuk dihet se çfarë funksionesh mbajnë aktualisht në radhët e uniformave blu. Në përgjigjet e autoritetit të dosjeve, i pastër ka dalë kreu i policisë Ardi Veliu dhe disa drejtues të tjerë, të cilët në fillim të shtatorit do të dalin para trupës së jashtme të vlerësimit. Ligji penalizon persona të cilët rezultojnë në lidhje me ish sigurimin e shtetit, të cilët duhet të largohen nga radhët e policisë. Gjatë vettingut, ashtu si në radhët e sistemit gjyqësor, zyrtarët e policisë do të përgjigjen edhe për pasurinë, pastërtinë e figurës dhe anën profesionale. Ministra e Mbrojtjes Olta Gjatshka ishte në Berlin ku mori pjesë në ceremoninë e largimit të Ursula von der Leyen, e cila u zgjodh presidente e Komisionit Evropian. Në fjalën e saj, presidentja e sapo zgjedhur e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen vlersoi rolin e Shqipërisë në aleancën më të madhe ushtarake në botë. Gjatë ceremonisë organizuar në Berlin, për ndër të saj, ish ministra e Mbrojtjes e Gjermanisë, tanim president e KE-s, i shprehu ministres e Mbrojtjes Olta Gjatshka vlerësimet për bashkëpunimin mes Shqipërisë dhe NATO-s, duke cilësuar vendin tonë si një aleat të denjë. Në krah të kancelares Merkel, zëvendës sekretares përgjithshme të NATO-s, ministres së re të Mbrojtjes së Gjermanisë Karen Bauer e dhjetra personaliteteve gjerman dhe evropian, Gjatshka mori pjesë në një prej ceremonive më të veçanta ushtarake me traditë 200 vjeçare. Një tjetër pallat në Tiranë përfitoi nga fondi i komunitetit, fasada e tij u ndryshua krejtësisht fal buxhetit të vënë enkas për bashkinë për ata banorë që kanë zgjedhur administratorin. Përmes fondit për komunitetin 50 pallate në bashkinë e Tiranës, i janë nështruar rikonstruksionit për ndryshimin e fasadave.
Këtë herë përfitues janë banorët e një prej pallateve të zonës Thanaziko, për të cilën kryebashkiaku Erion Veliaj u shpreh se nisi si një punë vullnetare për të bashkuar të ardhurat monetare dhe rezultoi me sukses. Sot një tjetër pallat i bashkohet, le të themi buqetës pallateve që janë transformuar në Tiranë. Filluam si eksperiment për të parë, a do bëshin dot shqiptarët bashkë me imenje? Që të vinin gjysmën e lekëve ata dhe gjysmën e lekëve bashkia për të siguruar që pastaj të bëhet një investim i plot, edhe në fakt na doli një nga eksperimentet më të suksesshme. Velia i shtoi se për çdo grup banorësh që vjen me një propozim së bashku me administratorin për të ndryshuar fasadën e pallatit, do të ketë shtim buxheti. Nëse gjen këtë dakordsi dhe nëse bën bashkë me administratorin dhe vinë bashkë me një propozim se si mund ta rregullojnë pallatin e tyre, ne do ta shumëfishojmë buxhetin e komuniteteve në këtë mandat të dytë për të siguruar që çdo grupim banorësh shpërblehet për faktin se kanë vendosur zemrat, menjet, po dhe financat bashkë. Nga projekti fondit për komunitetin, përfitojnë vetëm ata banorë që kanë zgjedhur e certifikuar administratorin e tyre. Për gjithë qytetarët të cilëve u ka skaduar afati kartës së identitetit apo pasaportës biometrike, zyrat e aplikimit do të jenë të hapura edhe të shtunën në të gjithë vendin. Zëvendës Ministrja e Brendshme Rovena Voda u ka bërë thirrje qytetarëve të aplikojnë në kohë dhe të shmangin radhët. Ajo bërë të ditur se me një urdhër të drejtorit policisë së shtetit për të ardhur në ndihmë qytetarëve, por edhe emigrantëve, çdo fundjavë, zyrat e shërbimit të qytetarëve janë të hapura. Zëvendës Ministrja Voda tha se që nga muaji tetor do të jetë shumë e vështirë të ofrojnë shërbime me kartën e vjetër, prandaj ftoi qytetarët që të mos humbasin kohë. Festa e Rakisë së Manit mblodhi sërish këtë verë banorët dhe turistët në fshatin Boboshtic, ndërkohë kryebashkiaku i Korçës premtoi edhe ndërtimin e një muzeu kombëtar për Rakinë. Ndodhem poshtë Manit në fshatin Boboshtic, fshat shumë i njohur, vetëm pak kilometra larg nga qyteti i Korçës. Në dorë kam një gotë raki i Manit. Është rakia më e veçantë. Duket se është Mania që e bën këtë raki karitë e veçantë apo edhe vetë boboshtarët. Festa e Rakisë së Manit në fshatin Boboshtic, edhe këtë vit ka mbledhur bashk banorë të zonës, si dhe vizitorë të shumtë, që pëlqejnë këtë pije të veçantë për shqiptarët. Konstantin Xhoxhi është një nga banorët që prodhon rakinë e që shpjegon se ndër të tjera, ajo ka veti kurative. Është prodhim bio, nuk ka asnjë, nuk spërkatet me asnjë medikament. Një raki që ka shëruar njerëz me të ftohur, për gripin e... Kryebashkiaku i Korçës, Sotiraq Filo, premtoi se së shpejti do të ndërtohet muzeu kombëtar i Rakis. Shumë shpejt, në bashkëpunim me qeverinë shqiptare, ne do të kemi këtu në Boboshtic edhe muzeun kombëtar të Rakis, i cili do të jetë një muzeu unik në Shqipëri për të promovuar këtë produkt tipik shqiptar. Fshati Boboshtic ka më shumë se 500 rënë humani. Pjesa dërmuese e tyre janë qindra vjeçare. Banorët thonë se këto pemë janë mbjellë rreth shekullit të 56, në periudhën e dyndjes slave. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit ka gjobitur dhe bllokuar tre subjekte që operonin jashtë kushteve higjieno-sanitare duke rrezikuar jetën e konsumatorëve. Një pasiqeri në Lushnjë punonte pa licencë ndaj dhe AKU e penalizoi në shumën 1 milion lekë si dhe i mbylli aktivitetin. Subjekti i dytë ishte një minimarket në Tiranë i cili tregtonte ujë, por jo në kushtet e nevojshme që garantojnë cilësinë. Ky subjekt në total u gjobit me 700.000 lekë për mungesë të kushteve dhe mungesë të sistemit të gjurmueshmërisë. Për të njëjtën arsye dhe me të njëjtën vlerë u gjobit edhe një tjetër biznes në Tiranë që merrej me prodhimin dhe tregtimin e bukës dhe produkteve të brumit. Sipas inspektorëve të AKU-s, në ambientin e këtij subjekti kishte prani insektesh, ndërsa një sër produktesh ishin të pa etiketuara. Shikues nderuar, ishte gjithçka për edicionin që ndodhet lajmeve këtu në Vision Plus. Bashkë kemi përfunduar këtu. Miru pafshim.